Këtu është problemi, se dalat... Në qëfar do kuptojmë ne për nivelin ton të bërit drejtësi në lidhje me vendimi që pritet japin 3 mars, nëse do jepet një vendim, dhe nuk do të shkoj si pas parashikimit Zotit Prenqi. E, po, në fakt, ky është një rast atipik. Nuk është çështja një praktike 32 vjeçare se s'ka ndodhur ndonjëherë dhe nuk ka çat konsolidoj praktik. Po zot ishte marr fare me këtë punë. Pikërisht, por nuk ka ndodhur ndonjëherë, kështu që është rast unikal në llojin e vet teknik. Problemi këtu i gjyqtarit, qofse do doj të jetë gjyqtar totalisht i paanshëm dhe këtu kuptohet që do të jetë një bardh dhe peshë shumë e rënd, duhet të jetë teknikisht perfekt. Që të jesh teknikisht perfekt me presionin politik në Shqipëri është e pamundur. Unë hej shpresat. Çfarë do të thotë? Do të thotë që do të ketë ndikim politik dhe jam dakord. Ai duhet gjyqtarit ta shohë kontekstin, vend ta marrë vendimin duke parë nga dritaria. Gjyqtarit duhet të shohë vetëm ato që janë elemente teknike, statutor dhe ligjor. Nëse do që të jetë teknik. Kush ka drejtën për të bërë ankim me atë çështje? Tu është problemi, se në parim asa apel nuk duhet ketë. Asa apel nuk duhet ketë. Po pikërisht për të arsye gjykata zoti. Një sekondë. Pse u mor gjykata me këtë? Nuk ka. Po për të arsye nuk ka. Pse u mor gjykata? Po ta shih. Pse u mor gjykata? Po për gjykata u bë pisë u mor zoti të marr. Po për gjykata. Nuk ekziston apeli tim. Po zoti të marr pra gjykata. Prandaj po them gjyqtari që do të vendosë duhet të jetë teknikisht shumë i zotit dhe i pamjet që kjo çështje që duhet të heqë dorë dhe i kthej sepse është inkompetent, nuk ka kompetencë. Lutem, ja. Kjo çështje ka provuar që gjykata është e jarrë politikisht. Jan dy momente. Kemi një praktik 32 vjeçare. Më fal, kemi të bëjmë me një subjekt politik. Është shumë e rëndësishme praktika 32 vjeçare. Prandaj un faktisht ndaj të jetë mendim me Zojin që nuk ka rast të njëjtë. Pse? Sepse subjektet politike janë të pavarura. Ato marrin vendime vetë. Dhe zgjidhin vetë drejtues të tyre. Jo, deri në shkallë të parë jemi dakord. Problemi është apeli, se nuk parashikohet një apel. Dhe parashikohet ankim në momentin që gjykata nuk e pranon vendimarrjen. Pikërisht, po për gjykata e pranoi rradhën e parë. Po, e ka pranuar, kështu që duhet të kishte ankim.